Më mbërma të gjithve, mirë se erdhët në A2 debat. Dy javët e fundit kanë shënuar një numër të madh ekzekutimesh. 5 të vrarë marëm zjarin nga e premtja e datës 15 mars deri të premten e datës 22 mars. Esat Kotori, Haxhi Baçinozi, Jurgen Kurti, Ferdinand Polia, Ravik Gura, të gjithë viktimat të atentateve marëm zjarin në zona shumë populura të kryeqytetit apo të qyteteve të tjera të vendit. Përveç vrasësit të Haxhi Baçinozit, i cili u vetëdorzuan polici, të gjitha vrasjet e tjera mbeten pa autor. Dhoma Avokatis ka vendosur të bojkotoj punën për 3 dit. Ata kërkojnë gjithashtu solidaritetin e kolegve në të gjithë vendin, si pasoj e vrasjes avokatit. Por përse ka shumë ekzekutime mafioze në një kohë kaq të shkurtër? A janë pozitat e krimit më të forta se kur në këtë kohë në vendin ton? Ndjekim bashkë një kronik të përgatitur nga gazetari Julian Kasapi dhe ju prezantoj me njerë të ftuarit e ditës sotme. Në një kohë që ministri i Brendshëm Sander Lesha i komenton në Twitter mbi protestat e opozitës, vendi u trondit nga disa atentate të cilat mbeten ende të pasbardhura nga policia. Vetëm në javën që lan pas 4 persona u vran, ndërsa në një rast policia arriti të zbardhë ngjarjen, por jo të prangosë autorin pasi ai u vetëdorzua. Fundjavën e 16 marsit, Haxhi Baçinozi ishte nisur drejt shtëpisë në Sauk së bashku me djalin e tij kur u qellua për vtekje. Ngjarja e rënë ndodhi te kodrat e liçenit kur Islam Mylkaj e qelloi me pistolet. Vrasësi u vetëdorzua disa ditë më pas në polici, ndërsa konflikti kishte si motiv një borxh që Baçinozi i kishte dhënë Mylkaj dhe ky i fundit nuk ja kishte kthyer. Dy ditë më pas po një tjetër krim i rënë do të ndodhte në Tiranë. 26-vjeçari Jurgen Kurti sapo kishte dalë nga palestra në rrugën Zef Jubani dhe po i drejtoi banesës e cila ndodhej pak metra më tutje. Dy persona e qelluan nga pas në hyrje të pallatit ku banonte, ndërsa për ngjarjen policia nuk ka ende asnjë të dyshuar apo motiv të krimit. Në fshatin Grut të Shkodrës, një tjetër krim i mori jetën biznesmenit Ferdinand Polia. 35-vjeçari ishte pronari një bujtine në zonën turistike të Thethit. Sipas policisë, në momentin e krimit, Polia udhëtonte me mjetin e tij tip Forestrat kur u qellua me breshëri automatiku. Të premten e 22 marsit në mes të qytetit të Elbasanit u ekzekutua avokati Ravik Gura. 50-vjeçari ishte ulur në një nga kafenet pran kalas kur u qellua me pistolet me silenciator. Avokati sipas familjarëve nuk ruaj, madje nuk kishte pasur kërcënime. Ndonë se ekzekutimi ndodhi në një zonë mjaftë frekuentuar, policia nuk arriti të binte në gjurmë të atentatorve, veç makinës së tyre të djegur e cila rezultoi e vjedhur në fushkruj. Avokati kishte përfaqësuar në disa gjyqje Emiliano Shullazin dhe pjestar të familjes Çapja të Elbasanit. Për të folur për situatën e rendit, jam sonte në studio me zotin Xhemal Qefalia, deputet i Partisë Socialiste dhe antar i Komisionit Parlamentar të Sigurisë dhe zotin Ilir Gjoçi, ish drejtues i policisë. Mirëmbrëma, mirë se erdhët në A2 debat. Çfarë po ndodh, zoti Qefalia? Ju ka bërë përshtypje situata e ditëve të fundit? 5 ekzekutime? Në fakt, po të referohesh asaj që cituat që në fillim të emisionit, normalisht për çdo qytetar, por edhe për ne politikanët, përbën lajmë vrasjet që ndodhin, pavarësisht se numri është një numër i cili nuk duhet të nënvlerësuar, është një numër i lartë, por gjithsesi këto janë pjesë që ngjarjet e cilat ndodhin jo vetëm në Shqipëri, por në të gjitha vendet. Por ajo çka është inkurajuese është që policia e shtetit dhe organet tjera po bëjnë gjithçka për ta zbuluar. Natyrisht që kjo nuk është një gjë e thjeshtë, sepse kur ndërmerret një akt kriminal, siç është shkalla më e lartë vrasja, janë paramenduar dhe janë marrë të gjitha masat e sofistikuara dhe nga vetë ato të cilët i ekzekutojnë, kështu që nuk është një gjë e thjeshtë. Po ti referohesh dhe po të shikosh të retrospektive, ka ende vepra penale të cilët i kanë kaluar vitet dhe ende nuk janë zbuluar. Gjithsesi, për rastin konkret, unë nga sa jam informuar edhe sot ka informacione nga drejtoria e policisë së Shkodrës për identifikimin e disa personave të cilët kanë dhënë ndihmë në vrasje dhe unë jam i bindur që me punën e palodhur të cilët bëjnë punojësit e policisë për rastin e zotit Ferdinand Polia ka informacion të cilët janë ndaluar sot persona të cilët kanë qenë bashkëpunëtor në kryerjen e krimit. Gjithsesi, kjo është një sinjal alarmi dhe për forcat e rendit
Natyrisht që duhet të bëjnë maksimumin e mundshëm për vendosjen e rendit dhe stabilitetit në vend. Kërkohet jo vetëm angazhimi i punojësve të policisë, por edhe duhet jemi të sinqertë, mos bëjmë sikur e anashkalojmë, që edhe situata politike, protestat e shumta të cilët kanë ndodhur në një farë mënyre kanë krijuar një farë marje zemre dhe këtyre individëve keqbërës. E po ndërkohë që ne policia arreston protestues nga ana tjetër. Natyrisht që policia është në krye të detyrës, policia po arreston të gjithë ato individë të cilët shkelin ligjet apo cënojnë jetën dhe e tjetrit. Kështu që në këtë rast ka shumë statistika, po doni unë ua bëj dhe prezent, që ende ka vrasje të pazbuluara. Kemi vrasje të pazbuluara për vitet më tërë që ka ndodhur që në vitin 2001, 2002, 2003 kemi vrasjen e gjyqtarëve, ka vrasje të cilët kërkojnë kohën e tyre për të zbuluar, nuk mund zbulohet. Por nëse ne do shikojmë një individ i cili në sy të policisë kryen veprimin, natyrisht që nuk kemi asnjë rast që policia nuk durin. Edhe në rastin konkret që thoni juve për protestuesit, nëse do shikohet që dëmtohet prona publike, çfarë do bëjmë? Do bëjmë se hirë? Jo, sigurisht. Përse kaq shumë ekzekutime në një kohë kaq të shkurtër, zoti Gjaçi? Për hir të vërtetës, duke ju referuar numrit të popullsisë që ka Shqipëria, 5 vrasje në një javë është një shifër alarmant. Aq më tepër që po shohësh tre nga ato vrasje janë të tipit mafioz, se nuk po themi se vrasje do ketë për një konflikt që mund ndodhë ose krim familje, por janë disa vrasje si vrasja e avokatit ose vrasja e atij zotërisë tek Sheshi Wilson, janë tipit mafioz ose e tjetrit në biznesmenit në Shkodër, të cilat për hir të vërtetës tregojnë një punë të dobë parandaluese të policisë së shtetit. Sepse qëllimi kryesor ose misioni kryesor i policisë së shtetit është parandalimi i ngjarjeve kriminale dhe pastaj mbasi ndodhi zbulimi dhe kapja autorëve. 5 vrasje në një javë janë shumë. Bie dakord deri diku me deputetin që ndoshta edhe situata e krijuar dhe fokusimi i policisë kryesisht tek protestat e ka lënë mbas dore mbulimin e territorit dhe parandalimin e ngjarje të tilla kriminale, por në për hir të vërtetës nuk tha këtë në fakt, por shtyen se tha që ka krijuar një klim tensioni dhe ju ka dhënë dorë keqbërësve. Ndoshta e kuptova unë gabim, por kam përshtypjen që policia ka qenë më tepër se sa duhet duke bërë për hir të vërtetës dhe propagandë dhe për dekurajuar njerëzit që dalin protestë. Un kam marrë si person teknik dhe nuk dua ta politizoj çështjen, por çështja është që ka një fokusim shumë të madh tek protestat dhe lihet pasdore situata që është vërtet e rëndë. Do të vriten 5 qytetarë në vrasja fundit mes lokalit, vrasja tjetër në afërsi ose në zonën më të populluar të Tiranës, vrasja tjetër e biznesmenit në Shkodër, pra janë po humbin jetë njerëzish dhe për hir të vërtetës policia nuk po bën gjë për t'i parandaluar. Pastaj flasim për zbulimin dhe kapjen e autorëve. Unë mendoj që gjërat aq më shumë kur vin nga një ish punojës policie, në anën teknike nuk ka pse të kalojnë në ngarkesën politike. Të thuash që vinë si rezultat i policisë, më duket një përgjigje shumë e shkurtër, madje një mllëf. Jo, nuk thash si, jo, unë nuk ndërhyva dhe do kërkoja edhe të njëjtën gjë nga ju. Më duket një mllëf, një pakënaqësi që mund të ketë zotëria, i cili ka qenë në detyra të larta, të ngarkoj policinë e shtetit me në rastet konkret për vrasjet, janë shumë faktorë, po që se kemi kohë, ne hajde dhe i diskutojmë, janë shumë faktorë. Po të cilët janë faktorët? Janë faktorët e hakmarjes, janë faktorët që ndikojnë drejt për drejt të reformës në drejtësi, janë ende shumë gjëra të cilët ende nuk është reformatuar për të marrë vendimet të sakta gjyqësore. Jetë do më thënë, ka njësër faktorës, nuk është vetëm policia në rolin e zjarëfikses. Janë shumë faktore, shoqëria, janë shumë, mos të futemi në analizëm se ndodhin vrasjet. E rëndësishme është që në të tilla raste, policia e shtetit shqiptar, jo policia e Partisë Socialiste, as e partisë që mendon zotria. Policia është e shtetit, nuk është e një partije politike. Vrasjet nuk janë vrasje politike, janë vrasje të qytetarëve dhe ndaj, edhe përgjegjësia e këtyre forcave të cilët kryejnë sot misionin në policinë e shtetit është për t'i përballuar dhe nuk është arsyeja që ka impenjuar tek protestat. Normalisht që edhe të protestat ka rolin e tyre. Por të thua sot
që vrasjet kanë ndodhur sepse policia merret me protestat, do të rikthehemi në retrospektivë dhe themi pse kanë ndodhur atë vrasje kur zotëria ka qenë krye detyrës në Korçë, që ka ende të pazbuluara ose në Gjirokastër apo në Tiranë. Pse ka ndodhur? Ka qenë policia në proteste, do ketë dhe po ti referohesh numrit të vrasjeve në kohën që qeveriste Partia Demokratike, vërtet ka një fokus brenda një javë, por kjo nuk është me rregull treshi, me që ka ndodhur 5 për një javë, për 4 javë i bie që do të ndodhë 20. Unë i them zotërisë që kjo mazhorancë, sepse do ishte normale të ishte një përfaqësues i partisë politike, po ato e kanë braktisur parlamentin, kjo mazhorancë ka statistika, dhe statistikat e kësaj që tregojnë që numri i vrasjeve në vit është shumë shumë më i vogël, madje në rekorde historike. Në kohën e Partisë Demokratike ka pasur vrasje dhe të punojësve të policisë, pra ka pasur një trati brenda radhëve ku punonte zotëria. Ndërsa sot ka ndryshuar, sepse policia është pozicionuar në misionin e saj, në misionin e vendosjes të rregullit dhe të sigurisë së vend. Keni një argument? Patjetër që kam argument. Mbrojtës në këtë. Jo, nuk dakord mbrojtës, sepse zoti deputet bëri një sulm që ishte i padrejtë, sepse un kam marrë në cilësinë e ekspertit dhe nuk kam marrë të mbroj ose të përfaqësoj as parti politike, sepse un nuk përfaqësoj as parti politike, dhe po përfaqësoj jam qytetar i lirë, do isha bërë antar një force politike dhe do isha marrë me politikë. Por unë ju referova faktit të parandalimit, punës parandaluse që do bëjë policia shtetit. Për ilë vërtetës nuk është vetëm që është ja për vrasjet e fundit, por policia shtetit në këtë periudhë, në këto 6 vjetë, ka dalë nga objekti punës saj. Në rrasë e ju kujtohet që në... Përse, thoni, kështu? Po, do ju argumentoj. Në rrasë e ju kujtohet që në vitin në fund 2013, dhe fillim 2014, policia shtetit u morë me vjedhjen e energjisë elektrike, me ndërtimet e paligjshme, nuk po them, dakord. Edhe ato duan ndëshkimin e tyre. Duan, por që ka policinë ndërtimore, ka policinë elektrike etj. Dhe doli nga fokusi i punës saj. Dhe duke ngarkuar gjithë të barë policisë shtetit, ngeli u shkëput nga informacioni, u shkëput nga kontakti me qytetarët, u shkëput nga parandalimi dhe goditja e krimit. Dakord, luhet me faktin që ka pas vrasje më shumë, ka pas vrasje më pak. Ne do themi tek zbulueshmëria e tyre. Po të shikojmë dhe vrasjet e tyre. Në kohën tuaj zbuloheshin më shumë vrasje? Pa tjetër. Unë nuk kam marrë me statistika, po unë po të them vetëm vrasjet që ka ndodhë vjetë në Shkodër, gjashtë që ka ndodhë në Rrjeshtë, asnjë e zbuluar në Elbasan, po ashtu, në Tiran, po ashtu, vrasjet mafioze që ndodhë, dhe akord do ketë vrasjet që nuk do zbulohet, do shta nuk zbulohet dhe kur. Për shkak të dinamikës e tjera tjera. Kemi një numër të konsiderushëm të tjera. Por kemi një numër të konsiderushëm të vrasjeve që po ndodhin dhe nuk po zbulohen. Kjo është e gjitha. Pastaj për ngarkesa tjera. Dhe një mendoni që policia nuk i zbulon këto për shkak të neglizhencës, sepse është e zënë me gjëra të tjera, me duke arrestuar ata që vjedhin dritat, apo ata që protestojnë? Apo ka mungesë profesionalizmi? Apo ka diçka që nuk shkon? Ka ndërthurje, edhe mungesë profesionalizmi ka, pasi policia e shtetit është, zotëria e tha që është polici i shtetit dhe jo e partisë, por për hir të vërtetës, është kthyer më shumë polici i partisë sa polici i shtetit. Duke marrë edhe njerëzit që janë marrë dhe jashtë kriterëve profesionale, janë bërë edhe ndryshime ligjore tani në fund që do merren edhe nga ushtria dhe do kalojnë në polici etj. Atje pra ka një sër faktorësh lidhur. Shiko, natyrisht nuk është shumë e vështirë për të kuptuar që parafolsi thotë në kohën tonë, e kupton? Koha e parafolësit është koha që Partia Demokratike ka dalë në opozitë. Ska lidhe fakt. Nëse koha e tanishme është koha e këtë. Unë kam marrë të bëj debat me ju, unë kam marrë të të gjërë qytetarë. Sinqerisht edhe unë nuk kam dërmën. Ku të them koha, unë koha që në qërë në punë, unë tani jam papu, unë atëherë po ju sjellë, unë jam deputet të Kuvendit të Shqipërisë për 10 vite, dhe kam 10 vite që jam në Komisionin e Sigurisë. Dhe në të gjitha rastet, antarët e Komisionit Sigurisë dhe të Partisë Demokratike, opozitës kryesore, dhe të Partisë Socialiste, kur ka qenë çështja për të mbështetur sektorin e policisë, ne kemi qenë unison, qoftë me vendime, qoftë me angazhime, qoftë me mbështetje në buxhet. Dhe mendoj që pikërisht në këtë periudhë, pikërisht në periudhën kur ka marrë drejtimin kjo mazhorancë, Partia Socialiste ka bërë maksimumin që punojësit e policisë të krijohet mundësia jo vetëm për të paraqitur në mënyrë dinjitoze për kryerjen e detyrës, por të mbështeten në trajtimin e tyre financiar, në trajtimin e tyre ekonomik, në veshje dhe në sigurimin e mjeteve dhe teknikës moderne. Zotria tha që ka ndryshuar lisi kur po merren nga ushtria. Domethënë ka pasur një perceptim
dhe ne kemi diskutuar në komision, po për hir të opinionit, jo për të sqaruar zotrin. Po, ne këtu për hir të opinionit. Për hir të zotrisë unë nuk mund të aludoj, sepse normalisht nuk e njohë, vera parë që takoj sot. Por dua të sqaroj që vendimi dhe ndryshimi që është bërë i ligjit për të ofruar punojës nga forcat armatosura të Republikës së Shqipërisë, është një vendimarrje e drejtë, sepse këtu nuk është thënë që do ikin punojësit profesionistë. Sepse unë po ta pyes jo vetëm zotrin, por edhe personat tjerë të cilët sot janë jashtë policisë, shumica e punojësve të policisë janë të shumë viteve më parë, edhe në kohën e Partisë Demokratike, dhe në kohën e Partisë Socialiste, dhe në kohën e atyre që do vinë më pas. Pra kanë ndërtuar të gjithë karrierën e tyre në shërbim të misionit që ka policia e shtetit. Por, çfarë duhet kemi parasysh? Unë kam asistuar dhe në komisionin që është ngritur, komisionin e hetimor, për të parë se si janë thithur kontingjentet punojësit e policisë në kohën që qeverisje Partia Demokratike. Dhe po ju them me bindje që krahas anës profesionale të njerëzve të cilët janë stacionuar në këtë detyrë me gjithë parametrat e tyre, të përmbushur me rregullin, me disiplinën, me potencialin e tyre intelektual, ka pasur kontingjent të cilët janë ofruar, madje kanë marrë dhe gradat në mënyrë të paqen, janë quar drejtues duke pasur në CV-në e tyre që kanë qenë në karrierë sekretar politik i Partisë Demokratike 1%. Tjetri kishte punuar në bonifikim, ka marrë drejtues. Po çfarë është bërë sot me ndërhyrjen e forcave të armatosura? Nuk është thënë që do ikin, absolutisht nuk jam i mendimit dhe ne kemi konsistuar me shumë kolege dhe të Partisë Demokratike dhe të Partisë Socialiste. Këto që vinë nga Ministria e Mbrojtjes janë specialist, këto janë kimist, këto janë inxhinier, sepse kanë ndryshuar situata, nuk ka më thjesht vendosjen e dinamitit. Sot vendosen mina që nuk kuptohen. Pra do t'jen ndihmë për policinë. Pra janë ndihmë për policinë. Ndërkohë që ne themi lufta dhe krimi ekonomik është faktori i rëndësishëm, patjetër më duhet. Faktori ekonomik, krimi ekonomik është shumë i rëndësishëm. Dhe çfarë është bërë? Janë marrë dhe janë ofruar student të ekselencës, të cilët vinë me potencial dhe me shkollë të ekonomistit. A e dini juve sot që në drejtorinë e krimit ekonomik që ndjek, domethënë kundër krimit ekonomik, ka specialistë të cilët kryejnë këto detyra, por nuk janë as financier, nuk janë as ekonomist. Çfarë kanë qenë? Kanë qenë njerëz të cilët kanë zënë një vend dhe nuk kanë bërë asgjë. Kjo është arsyeja. Dhe ky numër është vënë sepse ka qenë dhe në kohën kur qeveriste. Pra ju thoni që në kohën tuaj policia është më mirë se në kohën atyre. Nuk është koha jo në kohën tonë. Në rëndësishme është që vullneti politik i kësaj mazhorance për ta mbështetur policinë e shtetit. Është shumë i madh. Pse jo? Ne nuk mund ta lejmë një policë të policisë shtetit i cili të haj fara dhe të shikoj që mbrapa kurrizit e tij bëhet një ndërtim paleje, ose të pritet pylli, ose të vidhet energjia elektrike. Ne flasim për policinë e shtetit, e cila duhet ta kryejë këtë mision dhe mendoj që e ka kryer më së miri. Po, zotë Gjoç. Këtë shprehen polici ha fara edhe kryen krime e kam dëgjuar nga ish-ministri Tahiri që thotë sa mirë pas e pasur kota dëgjoke, pa sepse ti ke qenë profesionist dhe s'ke pas kota merresh me politikë. Patjetër që e kam dëgjuar se ishte ministri i Brendshëm i shtetit tim. Unë jam qytetar i këtij vendi. Qartë, qartë. Dhe e thoshte policit han fara dhe erdhi dhe i qërë polis duke dikët duke mjellë, dikët duke korre, dikët duke numruar rënda a shashit edhe erdhe i policia dhe në këtë dhe që jemi. Po se ke në një fakt të bësh mirë të i bësh publike, sepse po të dëgjojnë dhe ato që punojnë në policinë e shtetit. Pa tjetër, më dëgjojnë dhe ata i din shumë mirë, se janë kolegë të mi, janë shumë të ndëruar. Cili drejtor? Ka kolegë që janë shumë të ndëruar dhe janë vërtet të zot dhe profesionist, por nuk u jepë pashdoj të kryen në detyrën apo jo? Ju keni ikur nga detyra në kohën e zotit Tahir? Kemi ngrit një komision, kemi parë atje që kanë marrë gradë, unë jam nga ata njerëz që... Po nuk e kam me ju personalisht. E kam filluar nga inspektor krimesh dhe kam shkuar deri në gradën drejtues në bazë të meritokracisë, dosja ime aty është, jam diplomuar jashtë shtetit për... Po nuk e kemi personale për ju, ato t'japu në emrin e individit... Emrin e individit... Një sekund, të lutëm që mos ta mesin... Emrin e individit i cilë... Ti në mos ta mesin personale... Ua, jo, po nuk e kam. A i lam që mos t'indërhyim njëri tjetër? Po, pa tjetër që jo personale, s'ka si... Tip debati është... Dakor, debati për... Po pra që ko unë t'jap emrin e një punojnë si policie, cilin në CV, në CV shkuante...
Un kam qenë sekretar i Partisë Demokratike. Po ka dhe të tjilë, po pra, po, pa tjetër, po në të ka, është dhe është dosje. Po është dhe rasti i drejtorit përgjithshëm. Ka marrë gratë, ka marrë gratë të pamerituar. Drejtori përgjithshëm që ishte komisioneri Partisë Socialiste. Ka punuar në bonifikim. Ka punuar në politikisëm në 2013-ën që erdhi, pa ishte komisioneri. Komisioneri nuk është punë. I komisioneri Partisë Socialiste e dhan gjithë media, domethënë. Këto dakord, në Shqipëri kanë ndodhur gjëra të tilla. Po vazhdojmë argumentin tuaj. Argument ndërsa për sa i përket ajo tema që u hap për marrjen e oficerëve të ushtrisë nga forcat armatosura në policinë e shtetit. Un kam një këndvështrim tjetër nga zoti deputet. Pasi ne nuk jemi as në gjendje lufte, as në gjendje të jashtëzakonshme. Ne jemi në situatë normale. Ushtria është forca armatosur, ndërsa policia hyn ka administrata civile. Ti ke plot oficer policie të cilët janë hequr në mënyrë të pa drejt, kanë marrë vendimet e gjukatave, dhe sot i ke pa punë. Është votuar një ligj të cilin kam përshtypjen e ka votuar dhe zoti deputet, që është në krahun tim, që privon të drejtën një qytetari, një ish oficeri, që ka qenë dhe brenda 2 viteve nuk hiqet nga puna dhe brenda 2 viteve nuk mund të kthehet më në policinë e shtetit. Pra ai na ka privuar të drejtën e profesionit. Pra ju keni tentuar të rihynin policinë dhe nuk keni pasur. Ne mua më thot si oficer i mirëfill policie, mua më thot ti rri atje, por do marr këta oficerët e ushtrisë sepse këta më duhen për momentin. Nëse në funksion, po i duhet për gjenjen, për kimis, nuk e bën dot. Po pra se sa të hapet rruga deputet dhe dihet pasaj. Unë mund t'ju them dhe një shifër të kërkesave që janë bërë. Po do të shohim se kështu më mundje nuk flas. Patjetër që do të shohim gjithë. Atë në këndvështrimin tënd janë prishur disa ekuilibra, çfarë po ndodh për momentin? Sidomos vrasja e avokatit në Elbasan ishte vërtet të trondice, disa gazetarë e përkthyen edhe si një lloj mesazhi kundrejt drejtësisë. Mund ta marrim edhe si të tillë? Tani kjo vrasja e avokatit në mes të qytetit të Elbasanit, u kam punuar, kam qenë dhe shef komisariatit në Elbasan. Edhe po, ai shumë edhe në pranin e dy personave të qytetit edhe në pranin e dy personave të tjerë, do thotë që krimi ka marrë kuraj. Pra arrin, shkon në orën, kam përshtypjen 19:30, kanë ndodhur para ndeshjes ka qenë. Pra, që është kulmi i lëvizjes, shkon në lokal në praninë e të tjerëve dhe ngren pushkë, vret qytetarin dhe ikën dhe nuk i hyn gjëm në këmbë. Pra kjo është ulurisë e prirjes vërtetë. Do të thotë që krimi ose kriminali mund të ketë qenë vras me pagesë, pa pagesë, që nësi ka, por merr kurajon dhe shkon mes qytetit në zonë më të populluar, mes lokalit, vret avokatin dhe ikën dhe as nuk identifikohet. Por aq kohë sa s'është identifikuar, do thotë që nuk është kapu deri tani. Unë uroj që të identifikohet dhe të kapet sepse është një gjë shumë e rëndë. Ngjarje që jep mesazhe për vërtetës, pasi nuk është një qytetar i zakonshëm, zotëria viktima, por është ka qenë avokat dhe ka qenë avokat i disa personazheve të krimit në vendin tonë. Ka lidhje me detyrën ndoshta vrasje? Shikoj, në rastin konkret është shumë shpejt që të rregjesh konkluzione. Pra që kosa ngjarja pak ditë ka, ndoshta në rrethet e policisë mund kenë informacion, mund kenë edhe dyshime, pra që kosa nuk e bërë publike, ne nuk mund ta lodojmë. Por nuk duhet ndalen të çështje konkrete, pasi për çështje konkrete janë organet të tjera, të cilët po ndjekin çështjen në vazhdimsi dhe nuk pretendohet që të zgjidhet ka gjë thjesht, domethënë. Por ajo çka doja të sjellja në vëmendjen tuaj dhe të teleshikuesve tuaj është që sot ne kaluam një ligj shumë të rëndësishëm lidhur me atë që ka ngritur dhe kolegu duhet ta konsideroja sepse edhe unë nga forcat nga i lloj force tjetër, forcat e armatosura të Ministrisë Mbrojtjes kam ardhur në karrierën e mëparshme dhe dua të them që nuk e di, por në ligjin që është miratuar u është lënë mundësi të gjithë ish të larguarve nga policia e shtetit të cilët e ndjen veten të aftë dhe të pastër dhe të ndershëm dhe të pakorruptuar, të rifuten në vetingun që po bëhet për të kontrolluar pastërtin edhe atyre individve që me drejt zotëria mund paraket parasysh një individ i cili mund të mbarës dhe ka aktivitetin që mund tjetë me aktivitet kriminal, a korruptiv mund të ketë në mëndje, dhe u është thënë nga sa ka mundjeni, di që janë rreth 167 persona, të cilët sot nuk janë në organizatën e përgjithshme të policisë prej 13.000, 14.000 bashkë me gardën,
të cilët i kanë kërkuar të cilët të vetohen. Është e vërtet që ka një handicap midis ligjit të policisë së shtetit dhe vettingut, se për aq kohë i thith këtë kontingjent dhe i vënë përpara bangos për të vetuar. Ka një mos përputhje dhe besoj kjo do ka përcehet me një ndërhyrje që këto të cilët kalojnë vettingun, pa tjetër do i rikthehet, pse jo, policisë së shtetit. Dhe ne kemi fakte. Kemi fakte, më lër të jap një shembull. E ke pyetje konkrete, jo mos ma humbet mendimin. Okej, dakor. Dua t'i them zotris që ne sot shërbimin e çështjeve dhe të kontrollit të brendshëm e drejton një oficer karriere, një njeri profesionist. Që askush besoi dhe vetë zotria nuk besoi të jetë atakoj. Është bëhet fjalë për një punonjës policia i cili ka kaluar të gjitha halkat. Pra nuk është se po shikojmë të marrim ato individ që mund paragjykohen dhe mund të konsiderohen të majtë apo të djathtë. Policia duhet të marrë njerëzit profesionistë. Ardhja e Zotit Rrumbullaku në krye të kësaj drejtorie dhe kryerja e vettingut për pjesën tjetër të policisë është një ogur i mirë. Të cilët edhe këto individ, të cilët mund të pretendojnë që janë hequr me paragjykim, kanë të gjithë të drejtën dhe mundësinë të vetohen. Dhe sot ka kaluar një diçka, nuk e di, media juaj e ka pasqyruar apo jo. Sot Komisioni i Sigurisë ka avancuar që këtë vetting të punojësve të policisë ta bëjë menjëherë të mos krijohet zvarritjen e madhe sepse është një numër shumë i madh. Ne kemi kaq pak gjyqtarë dhe prokuror dhe harxojmë një kohë relativisht të gjatë. Dhe tashmë është bërë mundur që në këtë vetim me komision të jashtëm, me njerëz të cilët kanë aplikuar, jo njerëz të caktuar nga qeveria, të cilët kanë aplikuar dhe kanë formuar këtë komisionin e jashtëm dhe në observimin e ndërkombëtarëve, do të vetojnë të gjithë drejtuesit e lartë të policisë së shtetit. Ato që sot janë të paragjykuar, qoftë shefat e komisariatit në detyrën më të vogël deri tek detyrat më të larta. Duhet shkojmë publicitet. Kthehemi më njëherë pas publicitetit. Jemi rikthyer në studio, zotë Gjoqi, e keni derën të hapur tani të hyni në vetting, apo ka diçka që pengon? Jo, po ka patjetër ka diçka që pengon, sepse ai pengesa kryesore është ligji. Po nuk u ndryshua ligji, nuk është bëhet fjala për mua. Dhe zotë Qeveria duke dakord me ju. Absolutisht bëhet fjala për mua, nuk po flasim parimisht, sepse si puna ime ke me qindra oficer, unë për shembull personalisht jam heq moshën 35 vjeç në kulmin tim të karrierës së tij. Ja, dhe ke edhe më të rrisë sa unë, etj, që i ke sot pa punë. Dhe ti i ke bërë një, i ke vendosur një barierë ligjore dhe nuk e lejon që të kthehet. Ndërkohë që hap derë një kategori tjetër, një force shumë të nderuar, që janë forcat e armatosura, por që janë të nderuara. Pas jush është gabim. Për mua është gabim. Po ka qenë për mua historikisht ka qenë se hapet porta, ne edhe ne edhe në kohën tuaj ka qenë kjo porta. Dhe nëse funksionon kështu, ti shumë shpejt do të vijë drejtorët e qarqeve nga ushtria, shefet e komisariatit. Ke gabim, më ke gabim, më ke gabim. Sepse hapet porta dhe bëhet unifikimi i gradave. Po nuk i bën, nder rendit kjo? Rendit sigurisë? Jo, absolutisht. Rendi siguria duke pasur oficerët e saj, njerëz të saj të kualifikuar që i ka investuar ndër vite për t'i kualifikuar. Ju thash që është profesion shumë i nderuar, forcat armatosa. Unë për shembull, unë jam ofser policie, mua të mësuar shko punon forcat armatosa, nuk e bëj dot sepse është ka dinamik tjetër pune, natyrë tjetër pune. Sepse gjërat janë të ndara. Por që ta ka përcem këtë sepse kjo. Të mos futemi në gjë. Vettingu që thot deputeti ka 2 vjet që kam përshtypjen që në shtator të 2000 e ke gabim brada ne. Unë jam atje. Çu bën zoti Gjafaj përsëri ministrin pra, në shtator. Ju i mbani situatën me 17. Ju e masni kohën vetëm me ministra. Atëherë un po them që vit e gjysmë. Por në prill më në prill ka kaluar. Unë kam votuar. Dakor. U tha, doli u tha publikisht nga ministri Gjafaj. Pastaj u bën ligjet e tjera dhe po ndryshohet e treta herë që ndryshohet dhe i kanë lënë njerëzit pezull. Edhe një nga kjo një situatë negative dhe kjo është vettingu sepse punësit e policisë janë pezull. Nuk e dinë ato komisionet subjektive janë. Nuk e kalojnë vettingun, do ta kalojnë vettingun. E tjerë, dhe, po kështu themi ne. Para se të kaloja, kështu do të pyesi ju jeni paraqit kërkesë për të vetuar?
Po s'kam pse të paraqet, ti ndryshon ligjin, ty ndryshon ligjin zoti deputet, ndryshon ligjin parlamentit, unë do jemi pari, do të jemi unë pari. Ndikoj në këtë situatë, ju jeni se juve janë 167 veta nga informacionet që kam unë, të cilët kanë pranuar. Megjithatë, edhe një herë duhet të sqaroj opinionin publik. Po si mund ta pranoj kërkesën ndërkohë që ndryshimin e ligjit, ndryshimin e ligjit. Po merren shumë ligjit dhe jo me situatën. Ndryshimin e ligjit ka të bëjë ardhja e këtyre individëve nga forcat e armatosura të Republikës së Shqipërisë. Kanë përcaktuar një kohë, nuk mund të deportojnë të hapen portët me qenë se erdhi ky ministër. Ka një kohë i cili ka qenë vazhdimisht shumë e shumë vite për para dhe kur nuk qeveriste PS-ja. Ka pasur një kontingent që ofroheshe për herë nga Ministria e Mbrojtjes. Dhe ky kontingent ka qenë në masën 2%. Që 2% do të thotë në 10.000 i bje gati 2% në 10.000 i bje gati 1.000 veta, maksimumi. 2% i 100 veta. 100 veta. Pa. Në këtë aspekt, ky numër është përcaktuar. Është rritur ky numër nga 2%, është bërë 3%. Por asnjë rast, edhe këto individ të cilët vinë nga forcat armatosura, pa tjetër do të kalojnë tek Akademia e Policisë. Tek ajo akademi, që ato që ishin për para ku punon dhe zotria, e mbyllën akademinë. Sepse i mershin nga bonifikimi. Tani ka nevojë policia, ka nevojë policia për ndihmën e ushtrisë? Në të tilla raste ka pikërisht për këto sektor, pra. Për disa sepse sektor krimi është specifikuar, krimi është sofistikuar, ka arritur, ka policia nuk prodhon xhenjer. Policia nuk prodhon kimist, domethënë Akademia e Policisë nuk nxjerr studentë të cilët janë kimist, ndërsa ushtria i ka. Gjëja tjetër që është hapur policia e shtetit është për këto individ të cilët duhen në luftën ndaj korrupsionit, ndaj krimit ekonomik, janë ftuar njerëz ekonomistë, sepse Akademia e Policisë së Shtetit nuk nxjerr ekonomistë. Po ti shikosh sot, mund të ketë mbaruar shkollën e policisë dhe kryen detyrën e shefit të financës. Pra, në këtë kontingent merr, por në asnjë rast janë të bindur të gjithë organizata e policisë. Askush nuk do vi nga forcat armatosura dhe do zërë vendin e shefit komisariatit, sepse është vënë kuota grada deri ku mund të njësohet. Nuk njësohet grada e generalit. Po të marrim ne ish drejtorin e policisë së shtetit, zoti Bilbil Mema, një personazh i organizatës policisë shumë i dëgjuar, apo jo, me një karrierë të jashtëzakonshme. Zotria me fjalë që po përmendim dhe i kërkoj ndjesi që po i përmendim Memrin, ka ardhur nga forcat e armatosura të Republikës së Shqipërisë. Dhe ka bër, po pikërisht ka një herë të parë, ka bër karrierë në polici, ka kaluar akademinë dhe ka ardhur. Po mirë, a ka një herë një fillim? Kush tha që këto do marrin detyra kryesore në asnjë rast jo? Kështu që kjo është një keq informim që i bëhet dhe kjo është sqaruar edhe nga ministri dhe nga personat. Ju thatë që këto ndodhin, vrasjet ndodhin për shkak të punës jo të mirë të policisë. Më herët, apo jo? Jo vetëm, duhet ta ketë parasysh. Çfarë duhet bënte më mirë policia në këndvështrimin tuaj, si teknik, si profesionist? Meqense keni qenë edhe drejtues në Elbasan, edhe ndoshta e njihni edhe më mirë fizionominë. Po, e njoh qytetin e Elbasanit. Unë ju thash që vrasjet kanë ndodhur, ndodhin, edhe do të ndodhin. A mund t'i parandalojmë? Intensiteti, pa tjetër që policia punën e saj kryesore ka parandalimin e ngjarjeve kriminale. Parandalimi, po e parandalove një ngjarje dhe i shtoi jetën atij zotërisë që i ka nose tjetra ose i kërcënoi tjetra, do thotë që edhe e ka zbuluar ngjarjen. Për këto ngjarje që i bëjnë grupet kriminale, unë nuk po them për një konflikt të qastit, për një ujë, për një konflikt familje, do të ndodhi vrasje, policia nuk e merr dot në kohë informacion. Por për sa i përket ngjarjeve që mund ndodhin mes grupeve kriminale, policia do të bëjë një punë më të mirë parandaluese, që do të thotë policia i ka mundësit, i ka kapacitetet, ekzistojnë metoda speciale të hetimit që me anë të këtyre metodave mënyra mbajnë nën kontroll grupet kriminale. Dhe nëpërmjet këtyre metodave bëhet edhe parandalimi i ngjarjeve të tjera kriminale. Ne kemi parandaluar me 10 rreth 10 ngjarje, sepse mund të marrë metoda speciale e grup kriminal për X tendencë dhe gjatë mbajtjes nën kontroll del që do të kryet një vrasje dhe këtë punë duhet bëjë policia shtetit për të vërtetës, që na e dëshmon që nuk po bëhet. Ndoshta edhe mund ta kenë parandaluar në vrasje dhe ne nuk e dimë. Edhe mund ta kenë ndaluar për këto ngjarje të fundit me këtë intensitet që kanë ndodhur, nuk janë parandaluar, por që kanë tensioni politik, protestat e të tjerë ndikojnë negativisht apo jo? Tani pse duhet të fshihemi pas gishtit?
situatat politike ndikojnë edhe në jetën e qytetarit thjesht dhe jo të aktivitetit punës policisë shtetit. Apo të aktivitetit kriminal? Edhe të aktivitetit kriminal pa tjetër, sepse këto janë të lidhura. Aktiviteti kriminal, këto shikohen kur ecën policia, kur ecën krimi, këto shkojnë dinamik gjërat. Dhe situatat e fundit politike ndikojnë pa tjetër në situatën e rritjes kriminalitetit në vend. Ka pasur lëvizje ditë të fundit edhe sot të drejtuesve të policisë në kryeqytet, në rrethe, për shkak të situatës apo ka të bëjë me çfarë? Është diçka normale që vazhdimisht dinamika e punëve sjell që të ketë lëvizje, ketë një zhvillim dhe normalisht lëvizjet kanë qenë për përmirësimin e punës, jo për raste konkrete të keqësimit të situatës. Normalisht që në të vrasjet e ndodhura, sepse fokusohemi dhe tema e bisedës juaj këtu është e fokusuar, vrasjet e ndodhura janë gjëra të dukshme, por besoj janë shumë gjëra tjera të cilët janë parandaluar. Janë marrë masa paraprake për të mos ndodhur ngjarje shumë të rënda, kështu që nuk kemi pse të përmendemi dhe të fokusohemi vetëm tek mënyra e këtyre ngjarjeve që natyrisht janë shumë të rënda, dhe ndodhi të tilla absolutisht që ndodhin edhe në trazirat politike, ndodhin, kemi statistikat të cilët të arrin në konkluzione që pikërisht në sezonin e verës numri krimeve është me i madhë, në sezonin e pushimeve, sepse vjen një fluks i madhë dhe nga jashtë, pra janë shumë faktorë, nuk është vetëm faktori i situatës politike, po pikërisht i keni parë juve që të gjitha ngjarjet, po të referohesh sepse ne që kemi vite që i ndjekim nga afër, të gjitha ngjarjet ndodhin në momentin kur ka rrëmuj, kur ka trazira, kur ka ndeshje ndërkombëtare, kemi raste të jashtëzakonshme, në të shumë ngjarje ka ndodhur kur ka evente të tilla që njerëzit e kanë humbur vëmendjen nga boshti kryesor i jetës dhe krijojnë situata të tilla. Por e rëndësishme është që policia duhet të luftojë pa kompromis cilin do individi i cili konstaton që ka veprimtari kriminale. Absolutisht që nuk e ka në dorë vetëm policia. Kjo duhet kuptuar një herë mirë, nuk është vetëm policia që e vendos rendin. Nuk është vetëm policia që vendos rregullin. Janë shumë faktorë. Unë po marr vetëm faktorët organet ligjzbatuese, të cilët merren drejt për drejt me luftën ndaj krimit. Janë shërbimet përkatëse, shërbimi informativ kombëtar, janë shërbimet e brendshme të kontrollit që ka, është prokuroria, gjykata, pushteti vendor. Pra ka një amalgam, një numër të jashtëzakonshëm, të cilët fokusohen tek zbulueshmëria e krimit. Nuk mund ta zbulojmë ekuilibrave për momentin? Unë mendoj që nuk kemi prishje të ekuilibrave dhe gjëja që është më evidente, unë shikoj që ka një seriozitet, sidomos me ardhin e ministrit Lleshaj, i cili është një profesionist në fushën e tij, nuk mund të konsiderohet shumë i politizuar, se po të isha unë në kryer të Ministrisë së Brendshme, natyrisht që do kisha pak i politizuar, sepse përveç subjektin që jam, koha që kam, ndoshta do kisha pak. Me qëta të ministrë profesionist politikë është nuk ka ardhja, në ardhja një keshe. Jo, sepse ne në gjithë qeverisin po thuj se i kemi teknik tani, bëso ju i një një ministrë ato. Po flasim pikërisht për... Jo, jemi duke folë për situatën aktuale. Për situatën aktuale. Dhe mendoj që punojësit e policisë kanë misionin kryesor dhe unë shpreh respekt dhe konsiderat për gjithë ato punojës politike, të cilët përplasen sot me kriminel, përplasen me individ. A e dini juve që ka nga punojësit e policisë të cilët kanë humbër jetën, ka nga ato që ikin në aksion dhe përqafohen me fëmijët, përqafohen me njerëzit e familjes. Pra duhet një vëmendje, por nuk mund të themi ne sot që të flasim këtu nga studia juaj dhe themi policia nuk punon, policia nuk e zbuloi. Policia është në mision të vazhdueshëm, ka një dinamikë, ashtu siç jeta është dinamika, ashtu është dhe zbulueshmëria. Nuk mund ndodhi, është vrarë gjyqtari në mes të Vlorës, ende nuk është zbuluar. Është vrarë ish deputeti, ende nuk është zbuluar. Është vrarë bankieri. Pra do kohë, po doni t'ju sjell, t'i referohemi dhe statistikave dhe individëve në krimeve që kanë ndodhur në vende shumë më të zhvilluara se ne. Janë krime që zbulohen mas 20 vjetësh. Por kjo nuk do thotë që policia të flejë gjumë, kjo nuk do thotë që policia të mos inkurajohet, kjo nuk do thotë që policia mos trajtohet, dhe këtë gjë e ka bërë më smiri kjo mazhorancë. Janë rritur rrogat e punojësve të policisë, a ka ende për të rritur? Natyrisht që ka ende për të rritur. Por gjëja që është bërë, në qofë se vriteshin punojësit e policisë, nuk trajtoheshin. Familjet e tyre nuk trajtoheshin. As me ndime ekonomike, as me trajtim arsimor fëmijëve. Sot është krijuar kjo mundësi që të jenë të garantuar
I keni parë emra të rinj, besoj që edhe drejtorin e ri të policisë, zotin Rebania Upi. Po, i kam parë, për mua nuk është. Si duken janë mbretues? Për mua nuk është se ndryshon në gjë. Po ai nuk është i ri, ai është profesionist. Edhe ai nuk është Kastrio Skënderaj që ishte, un kam punuar me të, për mua ishte profesionist, ishte. Po ja pikërisht, ja pra që ka profesionist policia. Nuk janë gjithë në rrugë apo jo? Patjetër, po ju profesionistët i hiqni. Edhe Kastriotin e hoqet, domethënë, nuk është se ja, si. E hoqëm dje Kastriotin. Deri par dje ku ishte Kastrioti. Për mua nuk ndryshon asgjë. Ikën Kastrioti, vjen Rebaniu, Rebaniu ka qenë në pozicion më të lartë se ka qenë zëvendës drejtori i përgjithshëm dhe vjen drejtori i policisë së Tiranës. Për mua asë, është oficer karriere apo jo? Oficer karriere është. Për mua asë, ndryshimi i ministrit Vleshaj nuk është se ka sjell ndonjë risi në policinë e shtetit. Janë po ato emra me një ndryshim shumë të vogël që kanë bërë në disa drejtori, sa janë të komanduar. Por ne nuk po flasim për emrat, se ikën Leshi, vjen Iliri, jo, vjen Gjeta. Jo, me idem që pëndrohen për shkaktë. Por që ne duhet shikojmë a ka qasje pozitive në luftën ndaj krimit policia shtetit. Ju thoni që ka apo që nuk për ka? Për mua nuk ka. Nuk ka? Për mua nuk ka. Dhe aq më tepër nuk duhet ndikohet fare drejtoria përgjithshme, drejtori përgjithshëm dhe drejtoria përgjithshme policisë shtetit ligjërisht nuk ndikohet fare nga kush ministër vjen dhe kush ministër ikën. Sepse detyrat janë qarta. Të gjitha lëvizjet në policinë e shtetit, duke filluar nga zëvendës drejtori i përgjithshëm edhe deri tek drejtoria e policisë, i ka drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit. Pra lëvizjet i bën ai, nuk do presim ne që të ndrohet të vi Leshi dhe ti ke gjetur. Ka lidhje ministri me drejtorin. Ministri bën politika, bën etj. Po ministri ka sjell një risi për i të vërtetë në kuadrin e batutës, me që vjen nga ushtria, ka sjellur gazin lot sjell se këto metodat e reja në polici. Që më përpara nuk kanë qenë për atëre. Në rast të protestas kanë qenë. Në rast të protestas gazi shumë rrallë, gazia mund të qenë në Korçë, në Korçë nuk janë përdorur. Atëre po themun, po dëgjoj mua. Unë jam antar i Komisionit të Sigurisë dhe këto lëndët gazetëse që thotë zotëria, këto e diku janë blerë apo? E di apo s'e di? Po kurse di atëre bën mirë gjesh. Atëre po të them që këto janë blerë, unë këto janë blerë, një kur blerë në vitin 2011. Në kur drejtonte Partia Demokratike dhe këto janë marrë, këto janë marrë, ka një ndryshim marrë, ju nuk e kuptoni, ju nuk e shohim që gazi sot përdoret masivisht. Pikërisht ai gazi që është bler në vitin 2011, për çfarë është bler? Për çfarë është bler? Po për çfarë është bler? Po për çfarë është përdorimi apo blerja? Po për çfarë është bler më për çfarë, për ta mbajtur në atje? Është bler në vitin 2011 dhe ka një ndryshim edhe tani. Është bler para apo pas 21 janarit? Pas 21 janarit. Ju mendoni që mos ka dhënë gazi dhe ta përdorim masivisht dhe mos ta përdorim që është bler 2011. Këto gazi, makinat me ujë, edhe këto ne shikojmë dhe në protesta të tjera që ndodhin në Europë. Por ka një ndryshim të madh që policia e shtetit dhe garda e Republikës nuk vrasin më njerëz në bulevard. Kur ka qenë zotria në policinë e shtetit. Po, ne kemi vrarë. Ka shkrejur armë këto. Këto zotria kur kalon këtu në bulevard, nuk kalon balë për balë atjet e gjaku atyre. I bje nanash. Sepse është një vend që ka nderur gjakë. Dhe ka ndryshuar pra, ka ndryshuar. Kjo polici nuk vret. Kjo kryen misionin e saj kushtetues, sepse do vazhdoj detyrën ta kryej punojësi policisë. Edhe kur të jetë, edhe kur të ndrohet të vi në qeverisje një parti tjetër. Një fjalë të fundit, nëse keni diçka për të thënë. Sa për batut, me që është bler gazi në 2011 dhe mund të skadoj, do ta përdorim tani masivisht siç është përdorur deri tani. Dhe jemi në rrugën e durë. Të shpresojmë që të mos punojë si policisë, domethënë. Faleminderit që ishit në batut, ishte zotëri. Faleminderit që ishit në aty debat. Faleminderit edhe ju që na ndoqët, rikthehemi nesër në orën 18. Deri atëherë mund të takofshim. Kënaqësi. Unë jam Juli Krisafi. Për të parë të gjitha videot e debatit, klikoni subscribe.